suam nga rasti i goditjes me vejës të kryeministrit është se vendin ton është shembull guximi me qenë grua dhe studente, edhe shembull frike me qenë burra dhe tuproj. Dërsa, për këtë lloj organizimi si ky sotëm, është gjëja më e mirë që po bëhet në angazhime edhe në organizime tilla publike, ku po për herë të parë po dëgohet fjala dhe jo vetëm mbrojtja. Çdo kolektivitet politik që themelohet nga fillimi është kolektivitet politik i cili themelohet përmes dëgjuesve të një fjalës. Prandaj duhet me dëgju me kujdes edhe me lajmëru të gjithë qytetarët e tjerë nga shtëpia, në lagje, në klasë edhe në Facebook se këtë radhë studentët shqiptarë po ngrihen. Nga historia dekadave të fundit dim se kur studentët shqiptarë ngrihen, populli shqiptar po ngrihet. Themujt historik janë protestat e studentëve në Prishtinë në 1981-shin për Kosovën Republikë. Ja shembulli i dytë janë lëvizja studentore në qytet Studenti për Liria dhe Demokraci 1990. Edhe shembulli i tretë janë përsëri studentët e Universitetit Prishtinës për pavarësinë e Kosovës 1997. Sot në 2015-ën, studentët, pra populli shqiptar, po kërkon arsim publik faljes. Arsimi duhet të përshtatet intelektit, imagjinatës edhe arsyes trimve, edhe jo tregut. Aq më keq një tregu si ky tregu shqiptar, i cili përkundrejt pjellëris botës ideve, është komplet impotent edhe nuk prodhon asgjë si tregu. Kam edhe dy ide tjera, dy sugjerime tjera që deshta të ndaja. Ka një zgjedhje, mund të protestojmë këtu para kryeministrisë, edhe pas protestës do ndihemi si subjekte dëshpëruara. Ose mund të ikim në universitet edhe të zaptojmë edhe të çlirojmë universitetet për t'i rithemelu si universitete publike. Studentët e fakultetit gjeologjisë nuk duhet ta lejnë që u marrin atë fakultet. Është fakultet me 62 vite histori, studentët duhet vetë vendosin aty e mos lejnë gjykatën e lartë vendos. Studentët e fakultetit shkencave sociale nuk duhet lejnë një dekan si Theodori Karaj të qëndroj si dekan i fakultetit edhe të punsoj vajzën e ti, ndërko që në fakultetin e shkencave sociale nuk ka asë edhe një loj mendimi shoqërore dhe sociale. Tani duhet i kthehem për një moment një rast i historik. Protesta lëvizje studentore 1990-s është pa dyshim një moment emancipues edhe historik në historinë e Shqipërisë. Po si çdo moment historik në historinë e Shqipërisë, ka bërë edhe dy gabime prej cilave mund të mësojmë ne. Problemi ose gabimi i parë i lëvizje studentore 1990-ën ka qënë se lëvizja nisi nga student edhe ju besu komplet pedagogë. Mendojnë një pak historinë e 20 të këtyre viteve. Ka dy student të cilët janë vrarë si dëshmorë të kësaj demokracie, Garben Broci i pari deri edhe te Azem Majdari, dërsa profesor doktor Berisha përfundoi në një autokrat katastrofik për këtë vend, dërsa profesor të ekonomisë si Gramos Pashko, të cilët ishin jashtëzakonisht shumë mirë të lexuar në kritikën e ekonomisë politike të Marksit, zgjodhën që Shqipërisë me imponu modelin më fiasko të kapitalizmit, kapitalizmin piramidal, një tregu që nuk prodhon asnjë gjë. Ky ka qenë gabimi i parë, edhe nga historia mund mësojmë. Student u vran, pedagog u bën autoritar, edhe tani qëndrojnë pension me gjithë rahatinë e tyre. Gabimi i dytë, edhe do ta mbyll tani, i lëvizjes studentore 1990-s ka qenë se politikën e mendoj si shkuarje në popullit në parlament. Studentët e braktisën universitetin për të shkuar dhe për të përfaqësuar në parlament, edhe sot mbas 25 vitesh nga jo braktisje që bëhë i universitetit, sot parlamenti shqiptar
dhe universiteti publik janë bërë marrja e këtij vendi. Prandaj, nga kryeministria duhet me u vetë vendos në universitet edhe me çliru universitetet. Edhe nga aty me i bë thirrje popullit, se ndryshe nga 1990-ta, ku populli kujtoi se studentët do ta shpëtonin shoqërinë, sot studentët duhet i bëjnë thirrje shoqërisë që studentët edhe shoqëria do të shpëtojnë edhe të rithemelojnë nga fillimi e universitetin. Edhe në qofë se populli, pra studentët e studentët, pra populli, kërkojnë arsim publik falas, besoni për këtë edhe e dim shumë mirë se qeveria do t'a plotësoj si kërkes, se vetëm imaginoni sa friksohen nga disa kopra dhez, imaginoni sa friksohen nga i populli. Pavja, më sëllin dërmënd, paka shumë një citim të profesor Hysamedin Feraj, i cili u pushua me pak drejt nga puna, i cili paka shumë se se mbaj më në sakt, thot që universiteti ose dija tashmë është nxjerr jashtë universitetit. Universiteti vërtet, kritika në rastin konkret është këtu në shesh. Institucioni atje është thjesht një vegël burokratike e kapur nga kthetrat e qeverisë. Dy minuta, jo dy minuta, po një fjalim premtoj. Se janë zotë. Përshëndetje, doa të them se shumë e kritikuam kryeministrin këtu, po doa të them se s'ka shumë faj dhe ai, sepse është i